Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Kësë bulim mund të shpëtoj shumë persona ga infarkti. Ja se si. Sytë një pacienti që ka probleme me zemrën, mund të tregoj doktorve se sa gjatë mund të jetoj kjo person. Êshtë kjo përfundimi një studimit të fundit Kërkuesit zbuluan se pacientët me bebe më të madhe syri kanë më shumë mundësi të mbijetojnë infarktit në zemër dhe të qëndrojnë larg spitaleve. Gjithsej në studim u morën 870 pacient, të cilët ishin hospitalizuar për problemet të ndryshme me zemrën. Pjesëmartës u undanë në dy grupe, ata me bebe të madhe dhe ata me bebe të vogël syri. Studimi zbuloj se njerëzit me bebe të vogël kanë dy fish më shumë mundësi që të ndëroj njetë për shkak të infarktit. 27% e pacientëve me bebe të vogël syri ushtruan shtruan për së dyti në spital. Rezultatet tona të regojnë se zona e bebes është një mënyre re për të identifikuar pacientët me probleme në zemër dhe për të vlerësuar risku në tyre të vdekjes apo rishtrimi në spital, thot drejtuesi i këti projekti, kohej. Infarkti në zemër i merjetë të shumë njërzve në të gjithë botën është një gjëndje kërcënuese në të cilën zemra nuk është duke pompuar mjaftu e shumë gjakë për nevojët e trupitë. Kupton një shenjat që je për trupi para një infarkti. Lodi dhe këputje Në stendini vazhdimisht të lodhër apo të plogërt pas një shkak, nuk duhet a shenj. të ignoroni këtë shenjë. Njërësit të cilët rezikon nga ataku në zemër, mund të ndjen të lodhër edhe kur bëjnë veprimet të thjeshta, si regullimi e shtratit apo bërje dush që regullimet të rakjeve të zemrës. Problemet me ritmin e zemrës dodhin kur impulset elektrike që koordinojnë rakje të zemrës nuk funksionojnë si që duhet, duke shkaktuar kështu rakje më të shpejta, më të ga apo më të qregulta të zemrës. Dhimbje në të gjithë pjesën e kraharorit, me dhe femrat përjetojnë dhimbje të kraharorit në forma dhe intensitet të ndryshëm. Tek meshkujt, kjo simptomu referojt shenjave, më të rëndësishme të atakut në zemër që nuk duhet të i njërohet, dërsa tek gratë prek vetëm 30% të tyre. Dhimbja mund të përhapet edhe tek njeri ose të dyja krahët, më shpesh e ki djasti, në qapë, shpatula, nofulat e poshtme. Pa Pagjumësi Pajgjumësia lidhe gjithashtu me një rezik të lartë për të pëstuar atak në zemër ose goditin e tru, që është me e zakonshme të gratë. Pajgjumësia shëqërot edhe me angët dhe hutim. Probleme me frimarjen, gulëqimi ose ndjesia sikur nuk mund të marrë e thellë, janë shenja pale mërruese të atakut në zemër. Ata shpaqen zakonisht, si tek meshkujt, ashtu edhe tek femrat. Gjasht muaj para një sulmi në zemër. Për ndjesia si kur nuk po mi aftu e shëmajër, maramëndje dhe probleme me frimarjen. Djersitja e shumët, djersitja e shumët dhe e pazakont është një shenjë par e atakut në zemër. Mund të ndodhë në gjithë do kote ditës ose natës. Kjo simptom prek gratë më shpesh, ku zakonisht nga të ronë me afshët e nëzeta, ose djerësitin gjatë natës dhe shenja tipike të menopauzës. Për shkrimi, simptomat të njashme me gripin, lukur të vtot dhe djerësitje, pavarësisht temperaturat nuk janë edhe aqë të larta. Njërësit që rezikon nga ataku në zemër, djersitin më shumë gjatë natës, Në mëngjes qarqafët mund të jenë bërë nga djersa. Dhimbje në pjesën abdominale Dhimbjet në pjesën abdominale të përzirat edhe kur stomaku është bosh ose plot, ndjesia e fryris në bark, aciditetin në stomak, janë disa nga simptomat që pajla e mërojnë për atak në zemër, ashtu si edhe për shumë së mundjet të tjera. Dhimbjet në pjesën abdominale para një ataku në zemër, ka natyrë episodike, letëson dhe më pas të rikthehen për periudat të shkurë trakohore. Tensioni fizik mund të i përkesoj edhe më shumë dhimbjet e barkut. Së e zemërës janë shumë të përhapura në shumicën e vëndeve të botës. Shumë njërës të regojnë në glizhent dhe e simptomave që shfaqen, por ka raste kur problemet nuk janë edhe aqë të dukshme. Veçanërisht kujdes duhet të tregojnë personat bi 65 vjeq. Angth Një atak në zemër mund të shkaktoj angthi intensiv ose një frike pashpegueshme nga vdekja. Të mbjetuar e atakut në zemër, shpesh flasin se kam përjetuar ndjesin e dënimit të pashmangshëm. Dhimbja në gjoks Dhimbja në gjoks është një nga simptomat më klasike të atakut në zemër. Jo të këtë gjithë personat mund të ndodhë një dhimbje e tilë, ashtu si jo qdo dhimbje, lidhet me atakun, sepse ka jaftu e shëmarë syet të tjera, si problemet muskulare, mushkrit, e të tjerë. Për të daluar në sërë vërtet, një simptom e cila lidhet me zemrën, dhimbjet ndije në qëndër të gjokësit, ose pak më majtas, disa her edhe në kraun e majt dhe shpatula. Ndoth që disa më shumë femrat të kenë dhe ndjesin e djekes në gjoks, për këtë arstu shumë persona me ndojnë se kanë probleme me stomakun. Kolla Kolle vazhduesh me dhe një frimari e vështirë mund të jenë simptoma të insuficiencës kardiake se rezultati akumulimit të lëngjeve në moshkri, në disa raste, personat e priru për atak kardiak, nëzirin ma anë të kodhës gëllbazda të përgjakura. Marje mëndqë Së mundit e zemrës mund të shkaktojnë marje mëndqë dhe humbje të ndjenjave. Shkaktare mund të jenë aritmite e zemrës. Lodhje Sidomos të këgratë, një lodhje jo e zakonshme, ndodhë para një surmi të mund shumë kardiak. Sigurisht që lodhi të tila mund të mos kënë as pak lidhje me zemrën. Por nëse diçka ju duket ndryshe nga herët e tjera dhe keni një predispozicion për së mundjet e zemrës, është një simptome e cila nuk duhet të neglizhohet. Duhet të drejtoheni tek miku i familjes sa më shpejt të jetë mundur. Dhimbje në pjesë të tjera të trupit në shumë surme të ndryshme kardiake, dhimbja fillon në gjoks dhe përhapet në shpatula, krabë bërylla, mbra pa qafe, nofulla dhe barkë, por ka raste kur nuk ndijet dhimbje në gjoks, por vetëm në pjesët e tjera të trupit. Në këtë rast, me ishkut kryesisht, ka në dhimbje në kraun e majt, ndërsa tek femra të dyja kratë, ose ndërmjet shpatullave. Fryrje, insuficienca kardiake, mund të shkaktoj grumbullim lëngjësh në trup. Kjo mund të shkaktoj ojnëti në zonat të ndryshme, si këm, kabilje dhe bark. Pulsi shpejt ose i parekut, rahjet e parekut ose të shpejta të, të zemrës, Shëqëruar me simptoma si lodhje, maramëndje apo munges frimarje, mund të jenë treguës të qartë të një sumi kardiak. Do bësi Në ditët e fundit, që para pri një atak të mundësëm kardiak, por edhe gjatë ti, shumë pacient ka ndjesin e pa fuqis, shpesh për këta persona dhe mbajtja një letre në dorë është te e pa mundur, ndjërësitje. Të mbushesh me djërës të ftota është një simptome atakot në zemër, mund të jeni thjesht të ullur në karike, kur pa pritur filoni të djërësiteni. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë qdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu, të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Palemin dire që e pat video në ton, shpërndani këtë video në profilin tuaj, në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.